Marrëdhëniet midis dy shteteve të një kombi Kosovë dhe Shqipëri janë larg marrëdhënieve që pritën dhe duhet të jenë. Kështu ka vlerësuar ish ambasadori i Shqipërisë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, Agim Nesho. Nesho falin për këtë marrëdhënie ja kalon kryeministit shqiptar Edi Rama dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Mendoj që përgjegjësinë kryesore për këtë situatë ka marrëdhëniet që ka krijuar Rama me Vučićin, si dhe përfshirja e regjimit të Tiranës me projekte të rrezikshme për Ballkanin, që janë iniciuar nga nacionalistët serb si ndryshimi i kufive të Ballkanit e Hapur, ka thënë ai. Sipas tij, Rama ka anashkaluar Kosovën për urrëksit e Serbisë për projektet e tij, siç ka thënë diplomati. E ka ndaluar kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Politikat antikomtare të Ramës që stabiliteti i Ballkanit mund të vendoset duke anashkaluar Kosovën dhe kënaqur urrëksin nacionalistë të Serbisë kanë sjellën këtë situatë. Për të qenë i dobishëm për skenaret e mësipërme, Rama e projektuar veten sikur përfaqëson gjitha pjesët shqiptare dhe si njeriu që influencon midis shqiptarëve, gjë që është ndaluar nga personaliteti i fortë i Albin Kurtit, i cili duke qenë suverenist nuk lejon lëra politike në kurrizje të çështjes shqiptare, është prerë me Tinisho.